Premtimet për moshën e tretë shoqërojnë çdo fushatë elektorale, por me sa duket, edhe kësaj herë qëndrojnë larg realitetit. Këtë pamje tregojnë pensionistët, të cilët e kalojnë kohën e lirë në këtë ambient aspak të përshtatshëm, në vend atyre që janë premtuar së paku në fushatën e fundit zgjedhore. Sigurisht, në plan të parë vazhdojnë të qëndrojnë të ardhurat e pakta mujore, ndërsa nuk mund të flitet për rritje të pensioneve, por vetëm për indeksim të tyre. Lulishtet e munguara jo vetëm për ta, por për të gjithë janë një fakt në qytetin e Durrësit, ndërsa nuk mund të bëhet fjalë për qendra ku kjo kategori të kalojë kohën e lirë. Partitë politike po shpalosin tashmë programet e tyre, ku edhe kësaj herë në letër nuk mungon vëmendja për pensionistët, që meritojnë respektin, mirënjohjen dhe vlerësimin në çdo brezi, por edhe mbajtjen e premtimeve nga politikanët.